Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit e DTV-s dhe mirë se po takohemi në dita me ne. Natyresht, një falenderim shkon dhe ndaj atyre që mundësuan të emision. Falenderimi shkon dhe Ajdini Shpedicion dhe Logistik, Ujito Alpëve, Revox, Golden Taxi, Profil Star dhe Duadant, por duke mos lënë anash asnjëherë data që përkujdesen për mua. Butikulente dhe të gjithë të tjerët falenderit që jeni pjesë jona. Tani me qenë se vera ka ardhë, kujdesi ju ndaj ushqimit duhet të jetë në mënyrë adekuata, e se cilat janë strategjit e ushqyerjes gjatë verës, do t'i diskutojmë në pjesën e parë të emisionit me një dietologe e cila jeton dhe vepron në Stamboll. Ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi me mysafirën Dea Luma. Shërimi rikthyer tani në studio dhe si që paralajmërova, sot do flasim rreth strategjive të ushqimit. Në pamundësi për të qenë këtu në studio, sot me mua në lidhje direkte është Dea Luma, një dietologe cila jeton në Stamboll. Dea, përshëndetja. Përshëndetje, falënderit shumë për ftesën. Unë jam Dea Luma, dietologe dhe nutricioniste. O që je pjesë e jona sot, ti vetë se je në Stamboll, që është vera atja? Vera është shumë e nxehtë këtu, po nashta jo e nxehtë sa në Kosovë, po prapë. Edhe të na është tepër nxehtë këto ditë, është një valet nxehtit ashtu. Unë ju tregova shikuesve paraprakisht se çka kemi me bisedu. Na gjatë verës kemi qafë kështu me moj dieta, me udopsu pak, së është koha plajit e këto, po cilat janë karakteristikat e një diete të shëndeshme që mujna me bu gjatë verës? Mas pari, gjatë verës kemi shumë humbjet ujit me anës djersës edhe me avullimin, edhe nëse nuk djersitëmi, avullohet ujit e për të pej trupit. Edhe në këto raste, njerës ma shumë kanë dëshire dhe nevoj për ambëlsina, për këtë arsye ambëlsina si akulloret, apo diçka tjetër e fresk, jonë ambëlsinat preferume gjatë verës. Mirë po, këtu duhemi me pas kujdes që mas pari me i plotësu nevojat e ujit. Nevojat e hidratimit, ujit mundëmi me plotësu me pemt edhe perimet verore, si që janë trangujt, kungulleshat, shalqini, pjepni, do të të këto janë gjonat e para që duhemi me përfshindjet, mirë po jonë sasi shumë të madhe, sa që mundën me ndiku në ngritjen e peshës. Tjetra është që duhemi me nejtë pakës largë lëngjeve, të frutave apo pijeve të gazume edhe si që tash ambëlsinave si akulloret apo frozen diçka tjetër. Edhe këto duhemi me i zavendësu me ujë të thjeshtë. Gjithashtu edhe diçka tjetër që shihet shumë shpeshën kinën në stinë të verës do të të nkote në zeta, është edhe konsumimi i tepërt i alkoolit për shkak të nxehtësisë, edhe njerëz mundën me anë ka konsumimi i alkoolit, edhe konsumimin e alkoolit duhemi me pas nën kontroll sepse është një prej faktorëve më të mëdhej që ndikon në shtimin e peshës. Gjatë verës gjithashtu duhet të qëndrojmë pak as larg brumrave. Brumrave si buka, kitet tradicionale, gjithashtu edhe lija dhe gjona tjera, sepse këto mundën me kriju edem. Edema është akumulimi i tepërt i ujit në trup edhe mundën me ndiku në ngritjen e peshës. Cilat jonë përveç disa ushqimeve që i përmende, a ka ndonjë ushqim më të caktuar që mujna me pas për arsye që me mbaj trupin tonë të hidratuar? Ushqimi më i mirë janë perimet e që përmbajnë fasit nalt ujit. Për shembull, trangujt kanë 97% ujë. Marula, rukola, perimet e gjelbra, këto edhe na mbajnë ngopur edhe i plotësojnë mineralet e nevojshme. Krahas këtyne është kosi. Kosi është një ushqim shumë freskus, që edhe na freskon gjatë stinëve të verës, edhe përmban proteinat nalta e kjo krijon ngopje, kështu që nuk kemi me pas nevoj për me hangër ma shumë ushqim, dhe gjithashtu përmban mineralet si magneziumin, sepse ne kure humbim magneziumin prej trupit më anës djersës, apo me urinim të tepërt për shkak se konsumon shumë ujë, apo pije të tjera,
mungesa e magneziumit shkakton që trupi me pas ma shumë nevoj për ambëlsina. Kështu që për me ndërtheat e për ndëshirën e ambëlsinave, na duhemi me marë magneziumin prej ushqimeve si koci, kefiri, qumshti gjithashtu është një burimi mirë i magneziumit. Dirisa jemi të frutat e tjera, për shembull frutat arore të forta, arat, lajfiat, bajamet, këto nuk duhen me u konsumu në sasi shumë të nalë, sepse mundën me kënë kurblim për shkak të nxehtësis, edhe konsumimi i te për mundët me kënë mbi peshë. A për prej këtyre në ushqimeve, a mujna me planifiku ndo një vakt kështu të shëndetshëm gjatë ditës? Sigurisht që po, sidomos gjatë verës, konsumimi i mëngjesit është shumë i rëndësishëm, sepse gjatë orëve të matejme ditës për shkak të nxehtësisë, ndoshta ndonjëherë edhe nuk na hahet apo oreksi nuk është në rregull, edhe kështu që nëse konsumojmë mëngjes, mbrëmje kemi me hunger më pak. Çka mundemi me konsumim mëngjes? Mundemi me konsumu vezime. Ndonjëherë kemi probleme edhe me konsumimin e vezëve për shkak të erës apo të mundimit për shkak të nxehtësisë, kështu që vezë mundemi me i përzi me kos apo me perime tjera në për salata, bashkë me domate, trangoj, speca. Specat janë shumë të rëndësishme në këto po. Edhe në këtë mënyrë mundemi me i konsumu vezë, afër kësaj mundemi me konsumu djathtë që është burimi proteinave, gjithashtu edhe i magnezionit, edhe që ta me na mbajtë në gopur një kohë ma gjatë. Bukën mundemi me reduktu pak e në vend bukës me shtu ushqime si karotat ose patatet e zime, sepse këto përmbajnë ma shumë minerale dhe vitamina, gjë që kemi nevoj ma shumë për këto në këto kohët e nxehta, sepse po humbim vitamina minerale. Ky mundet me të një mëngjes i duhur gjatë këtyne kohëve, kur është fjala për drekën dhe dorëkën, pa të kesë gjatë stin dhe gjerës, edhe ushqimet tona tradicionale anojnë ka ushqimet e fërgume, për shembull gjithë, speca, domatet fërgume. Këto duhemi me i zbrit në minimal, në vend se ti fërgojmë specat apo domatet, mundemi me i pjek në furë, në skar, air fryer, çka do që është, edhe mundemi me i konsumu në atë mënyrë, nuk ka ndonjë dallim në shije, derisa është fjala te gjiza, po tradicionalisht e kemi një zgjidhje shumë të mirë për sezonën e verës, mirë po duhemi me pas kujdes që mos me pregadit gjizën me gjallë, mundemi me pregadit me vaj ullirë. Kur është fjala për dark, pasi të përëndon dili, edhe ma shumë në hatë, sepse freskohet koha edhe jemi gotë me ushqy trupin. Gjatë darkës, duhemi me ju anu ma shumë pemve dhe perimeve të freskëta. Mundet me qenë një salat me pem, mundet me qenë një salat me perime, qëfar do të qoftë. Si dhe në këtë shujt, konsumimin e proteinave. Proteinat janë mishi i pulës, mishi i kuq, mishi i peshkut, gjithë është sezona e peshkut. Dhe thotë për darkë, zgjidhja ma e mirë është salat edhe mishë. Por pa e tepru me karbohidrate, pa bukë ndoshta, ose në sasi shumë të vogël, pa makarona, pa orez, pa brumna tjera. A është kjo edhe një strategji kështu e mirë për humbjen e peshës? Të lloj vaktesh? Sigurisht që po, sepse është një kohë shumë shumë e duhur faktikisht për humbje të peshës, sepse kemi edhe detoksifikim trupit me anë të urinimit tepër, se konsumojmë shumë ujë, edhe me anë të djersitjes. Kjo ndihmon që edhe toksinat e tepërta me u largu prej trupit, gjithashtu nëse ndjekin një plan të shëndetshëm me u ushqy në kohë caktume, me gjana të ngjashme, apo me këto gjana që i përmenda deri tash, sigurisht që humbja e peshës gjithsesi do të realizohet, mirë po ma e rëndësishme është që gjatë krejt kësaj kohë me të qëndru larga ambëlsinave, pijeve të gazume edhe pijeve alkoholike. A tash kemi edhe udhëtimet verore, kështu që shmujna me u kujdes për, brenda një udhëtimi ose një pushimi që e kemi për dhëmë kështu në plajsh? Shumë mirë, tash me sa po e shoh pasi që janë liberalizu vizat edhe në për shtete tjera, në për kulturat ndryshme të ushqimit, jemi të udhëtu në Kosovartë, kjo është diçka shumë e mirë.
Ndonjëherë na përshtatet ose nuk na përshtatet kultura e vendeve ku shkojna për pushim, kultura e ushqimit të ne. Mirë po më e mira gjithmonë është me pas teme dhe perime. Prej pende, shalqini është zgjidhja ma e mirë, trangut janë një zgjidhje shumë e mirë që edhe na freskojnë, që mundemi me i hangër edhe në plajsh, edhe gjatë ushqimeve, dhe thotë pjeshka mundet me qenë, nektarina ka istit, sepse bartën edhe ma letë, është ma letë edhe me i pastru edhe me i hangër. Ndoshta mundet me qenë do një frut kuq, që janë manaferat, mjedrat, trevat, edhe qërshijat, mos janë a shkallojnë qërshijat, dhe qërshijat janë shumë rëndësishme, ile du me një dhënë edhe numër të konsumimit qërshijave për pastrimin e gjokut nga toksinat, Kulumtime të thonë që konsumimi 28 kokrave qërshijave gjatë sezonës, verës, apo në qëfar do sezone, ndihmon që me u pastru gjoku, me u pastru gjoku ma mirë nga ana e veshkave edhe me u largu toksinat prej trupit. Kështu që edhe këto pen mos janë ashkallojnë, deri sa kemi qërshija mundëm me konsumu deri në 28 kokra në ditë. Apo do më ndalë edhe pak të fibrat, cila është rëndësia e fibrave, po thëmë kështë në dietat verore? Rëndësia e fibrave, fibrat duon në umarë, duon në konsumu gjithmonë, sepse këto edhe parandalojnë konstipacionin, kapslëkun, edhe i parandalojnë infekcionet e ndryshme, sepse edhe helmimet munden me ndodhë shumë. Kështu që nëse shpejtojmë punën e zorëve, mundemi me i largu helmimet apo materjet helmuset ushqimit prej zorëve ma shpejt. Dhe të është fjallat e fibrat, mundemi me konsumu drithra si tërshëra, kanë fibra të larta. Buka gjithashtu përmban fibra, me sa thash dhe rritash bukën mos të ndërprejmë krejt, mirë po ta konsumojmë 2-3 kopa në ditë. Ndoshtë ajo më shtu, ajo më varë si pas gjendjes shëndetësore të personet, mirë po mos kalon deri në gjysëm buke ose një bukën ditë. Fibrat i marim prej pemve dhe perimeve, janë burime shumë të mira, edhe gjithashtu ndihmojnë që edhe me punu zorët, edhe do të të me shpejtu metabolizmen edhe me i te i kalu toksinat faktikisht që i marim pre ushqimeve, sepse në sezonin e verës shpesh ushqimet prishën edhe ushqimet që prishën mas shumë të janë ushqimet me burim proteinave, kështu që për me i largu këto toksina bakterie prej trupit, fibrat janë të domosdoshme. Sa i rekomendon ju si dietologe dietat vegetariane dhe ato vegane gjatë verës? Dietat vegetariane dhe vegane gjatë verës, këto dieta edhe organizata botërore e shëndetësisë është duke i përkra, do të janë dietat mjaft të shëndetshme, mirë po si pas rastit. Nëse personat arrinë që t'i plotësojnë nevojat e proteinave në dietë vegetariane, është fjala për konsumimin e vezve, për shembull djathit, skosit, qumshtit, mirë po ndërprerjen e konsumimit mishit, atër kjo është e rekomandushme. Mirë po, kur është fjala për dietat vegane, në këtë rast pa tjetër duon në përcjell nga ana e dietologut, sepse mungesa e vitaminave dhe mineraleve, gjithashtu proteinave, mundën me shkaktu probleme ma të mbaja, sidomos gjatë sezonës verës. Pra po them, duhet me pasë shumë kujdes në konsumimin e mineraleve. Për shembul, edhe hekuri largohet prej trupit në bashkë me djersën. Edhe kjo mundet me shkaktu anemi. Në një dietë vegane, hekuri, minerali i hekuri, duhet të jeti plotësum që personi më të meron anemi të mungesës hekurit. Qysh më mëna me bu një zgjidhje të shpejt, kështu zakonisht kur hajmë jashtë? Një zgjidhje të shpejt po dhe të shëndetshme? Zgjidhje të shpejta dhe të shëndetshme gjithmonë janë salatat, mirë po shtatzanet, nanat shtatzanet, duen me pas shumë kujdes në konsumimin e salatave. Për personat e shëndetshëm, salatat edhe ofër salatave mundet me qenë ndoni mish, pull, peshk,
të shkuar zgjidhja më e mirë në këtë sezon. Kjo është të shkuar mirë, po në rastet ku nuk mundet më arrit të to, atëherë diçka e mirë mundet me qenë një ajran me pak kryp, edhe një tost ose një sandwich, mirë po sandwichi mos përmban produktet mishit, si që janë salama, tuna, apo salqiqet, diçka tjetër, dhe të në sezonin e verës mundet me shkaktu helmina. Kështu që nëse sandwich ose tost kemi me preferu, atëherë është mas mirë të me preferu me djath ose me përime, diçka. O, kurimet e strategi të ushqimit, kështu ndikojnë edhe ato aktivitetet fizika, sidomos as gjatë verës, sa ndikojnë, kështu po thëmë, aktivitetet fizika në dietat verore? Aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm, mirë po për shkak të nxehtësive, temperaturave të ngjashta, për shumë pacientëve kam pasur që i kanë ndërprer aktivitetet fizike gjatë sezonit të verës, për shkak të nxehtësisë apo gjëra të tjera. Mirë po duhemi me gjithë kohën më të mirë ku trupi është gati me dje gjyndyr, me rujt formën e vetë, edhe temperaturat e kohës janë shumë të përshtatshme për këto. Kështu që në mëngjes prej orës 5 deri në ora 7-8 është një periudhë shumë e mirë për me bo ecje apo aktivitete fizike në shtëpi apo në gjim. Edhe pasi të perëndon dilli, pas orës 7-8 në ora 9 është me rëndësi me bo ecje, sepse edhe ecja e largon edemën, fryrjen e tepërt për shkak të nxehtësisë prej trupit. Edhe duan pa tjetër, unë propozoj që edhe gjatë skinës verës do të me i vazhdu ushtrimet fizike, mirë po çka është më e rëndësishme këtu është më e rëndësishme konsumimi i ujit. Prapë gjatë aktivitetit fizik, na humbim uj edhe me djersë, edhe me avullim të ujit prej trupit, kështu që konsumimi ujit duhet me qenë në vend. Disa persona thonë që po pi uj, mirë po nuk po ngina, nuk po mjafton. Kjo është për shkak të humbjes mineraleve. Në këto raste, mundet me u preferu uj mineral, uj natural mineral, edhe nëse personat nuk kanë problem me hipertension, mundet me preferu një uj mineral që përmban ma shumë natrium, por nëse kam problem me hipertension, atëre ujin mineral që e preferojnë duhet me përmbajt natriumin në sasi më të vogël. Këto në market mundeni me i krahasu firmat e ndryshme edhe mundeni me e gjetë ujin mineral më të përshtatshëm për ju si pas këtyne vlerave. Cilat janë ushqimet më të mira që mujnaj me i përdor para aktiviteteve fizike dhe pas tyra? Kjo pyetje shumë e mirë, se është lëmia jeme e specializimit. Para aktivitete fizike, nëse qëllimi është me humb pesh, me djeg mas vjamore, atëherë na gjithmonë preferojmë një orë ose gjysore para sportit me konsumu kafe ose çaj të gjelbër. Kjo e ndihmon ma shpejt metabolizmin e yndyrnave në trup. Kjo është, nuk është ushqim, po është një prej zgjedhjeve. Kur është fjala e ushqimet, mundemi me preferu ushqimet që përmbajnë sasit nalt të ujit, për shambull mundet me qenë kjepri, shalqiri, frutat e kuqe, me boni frozen me kost, ose me kefir, me qumsht, bashk me këto pem. Edhe kjo është shumë e mirë para aktivitetit fizik. Kur është fjala për pas aktivitetit fizik, na këtu duhemi me ishtu proteinat. Kur është fjala për proteina, mundet me qenë, prap është qumshte, kose, ose mundet me qenë një pem bashk me dja. Pas aktivitetit fizik, për shembull, nëse vendosim me hangër shalqi ose pjepër, duhemi me hangër bashk me dja. Tjetër, qka mundet me ushtu në këtë sezon pas aktivitetit fizik, është një salat me tranguj edhe me pem, me perimet ndryshme, si që janë karotat ose patatet zime, edhe bashk me këto edhe pakës djath ose kos. Maj mira është gjithmon me shtu produktet mishet pas aktivitetit fizik. Mirë po, sidomos në këto kohë të nxehta, nëse nuk mundën me shtu produktet mishit, atëherë mundën me shtu vez.
A duhet të ndryshojmë dietën tonë në varësi të aktiviteteve? Sigurisht që po, sepse se cili sport, se cili ushtrim, i ka nevojat e veta, sepse hargjon energjit të ndryshme, sidomos në gjim. Unë e këto e shoh shumë shpesh, për shembul kur ushtrojnë full body, duon me ndjek, po mendoj krejt grupin, duon me ndjek një strategji dietës caktume, kur nditët kur ushtrojnë upper body, pjesa e nalt me trupit, krah, shpin, bark, duhet me ushqyn ndryshe, nditët kur ushtrojnë këmbë, lower body, atëre duhen me ushqyn ndryshe, sepse se cili muskullën trup e ka madhësin e vetë, funksionin e vetë, drejtimin e fibrave të veta, edhe si pas këtyne gjonave, nevojat e ushqimit ndryshojnë. Tash gjatë verës, një dime dhe me u djega ashtë të lëkura, po them, cilat janë disa ushqime që në ndimojnë, nuk po them kështë me parandalu djekin, po me në ndimu gjatë kohës që vetë cili kura jo në djegat. Mas pare, e din që krejt dermatologët në këto kohë rekomandojnë përdorimin e kremit kunder djelit, kunder rezeve ultraviolet, edhe kjo duhet me u përdor pa tjetër, unë e përdori gjatë tanë vitit. E kjo, qka ndikon për nga ana e ushqimit, kjo ndikon në munges të vitaminës D, gjithë që kjo është shumë e pame. Edhe pse vera vjen, rezet e djelit janë shumë të rezikshme për me qëndru një kohë shumë të gjatë në ndjel, pa ullu me krem të djelit. Edhe nuk mundem me marë sasit mjaftushme të vitaminës D prej djelit. Kështu që pa tjetër duhet me kontrolu nivelin e vitaminës D edhe si pas taj me u plotësu vitamina D, sepse Kosova edhe nuk e ka pozitën geografike të rezeve që mundëm i me marë vitaminën D. As vendet tjera nuk e kam përveç vendeve ekuatoriale. Kështu që mas pari duhet me pas kujdes në plotësimin e nevojave të vitaminës D. Por është fjala për ushqimet që mundën me ndihmu në shërimin. Qka ndodh me djegje, rritët temperatura e trupit për shkak të djegjes të lëkurës apo të qëndrimit shumë të naltë në nreze djelit. Edhe kështu që ushqimet e freskta, ushqimet e ftohta, si që janë frozen me ndoni opull, mundën me ingri pëmët, si drecat, qërshiat, manaferat, mjedrat, edhe me bo akullore me këto pëmët. Mundët me qenë konsumimi, pra po them, i ujit edhe i ujit mineral, edhe kjo e ullë temperaturën e trupit edhe ndim ma pak djegje. Tjetra është konsumimi i kosit. Në këto ko nuk po tham shumë qumshtit, po kosi është shumë me rëndësi në këto ko, sepse e ullë edhe temperaturën e trupit. Në kos mundemi me shtu akuj, ose me bo frozen me kos me akuj të shka, edhe kjo e ullë temperaturën e trupit edhe ndim ma pak djegje. Apo du mund dojnë pak edhe të pijata tradicionale që vetë se i përmendëm, tash vetë se na vinë mërgjimtartë edhe kanë të pa mundur, po thëmë kështu shmangi nda i tyra. Qësh muna mi përshtot pijata tradicionale verore që mi bu pak ma të shëndachme kështu? Po, tash kër është pjala për pijata tradicionale, tash gjenë tona tradicionale jënë pitja, flia, këto gjana, mirë po gjatë verës nuk më mërë mendja që shumë persona gatojnë, mirë po edhe nëse gatuat se mërgata ka qef me i hangër këtë stane, atëre bashkë me pite për shembull, pa tjetër duhet me u konsumu salata. Kjo është një munges shumë e madhe që ndoshta shumë prej shqiptarve nuk e aplikojnë këto, mirë po kombinimi i pitës, për shembull pitës me spinaq me salatë, është diçka perfekte, edhe kështu që ma pak pite, ma shumë salat mundet me shtu në menu. Tjetra është për shembul gjizme speta, na në Prizren e konsumojmë shumë, nuk e din vene tjera që shështë, po për ma mërë mendja që është që fundë një. është e njëjtë. Si që tham, specat nuk duhemi me i fërgu, po mundemi me i pjekën furën, skarë, disi edhe pa ishtu yndyr. Gjithashtu ushqimet si patligjani, zik, ngulleshat,
në vend se ti fërgojmë, se prap thash është sezona ku fërgohen pemët dhe perimet, po mundemi me ndru këto, në vend se ti fërgojmë, mundemi me i pjekën pur, ose mundemi me i zi pak, ose me vaj ulliri, pakës me i fërgu shumë pak, nësa si vogël. Kjo mundet me qenë një zgjedhje e mirë, tjetër prej gjellnave tradicionale, është tradit pasitohet dreka në pasitojmë drek me njëherë me konsumu pëm, si shalqini, pjepni, apo diçka tjetër. Këto mundemi me largu pakës me prit një 2 orë, mas drekës ose darkës, me i konsumu pëm, që mos tjetë konsumim shumë i madhë për një kohë të shkurt. Tjetër prej gjellnave tradicionale, në këto kohë ndoshta nuk gatujmë shumë pasull qiqra apo diçka për shkak të nxehtësisë, mirë po këto janë burime shumë të mira të fibrave. Çka mundemi me bo? Mundemi me i zi fasulet apo qiqrat edhe me i shtu në për sallata, për me ngrit konsumimin e fibrave edhe të proteinave gjithashtu. Ta gjatë verës, zakonisht din edhe salcat të ndryshme të ushqimeve me nga të smu kështu në lokt. Cilat janë disa variante të shëndetshme që mujna me përgatit një salc e cila e dim që nuk nga ngacmon kështë organizmen? Salcat ndryshme me përmbajtje të ufullës, të majonezit, të yndyrnave të përta, këtyne duhet mi u largu shumë, sidomos majonezi është shumë i rrezikshme në këtë kohë, edhe unë nuk preferoj asë në shtëpi, e jashtë jo se jo me konsumu majonezin. Çka mundemi me konsumu në vend këtyne salcave është mas mirë të domate. Domate të fërgume pak me vaj ulliri, me hudra, diçka. Mirë po që mos me në ngacmu në lukë, kjo është një trik këto e din gjithë personat që gatuin, me i shtu pak kësë sheqerë, nësa si shumë të vogël që me alargu aktivitetin e te për domateve dhe mos me na pengu një lukë. Salca tjera që ka mundën me u pregadit, pajtash mu nuk pëm bjenë në mend, nështa mund është me ma kujtu, që si pas të saj tja pëshemboj. Se disë është pëm kujtu, ose më mentalisht dështa diska me domate, me tronguj? Po, me tronguj, për shembull është karatore që e pregadisim me tronguj, me hudra, me kosë. Edhe kjo mundet me qenë një përcjellës shumë i mirë i gjellnave kryesore gjatë drekës ose gjatë darkës, por këtu duhemi me pas kujdesën konsumimin e hudrës, në sasin e hudrës që eshtojmë, sepse hudra gjithashtu njëhet edhe si një prej ushqimeve që ullë shtypjen e gjakut. E përshkak të nëzëtsis nëse kemi ullje të shtypjes gjakut, atëre nuk duhemi me shtu hudra në këtë salat. Gjithashtu në këtë salc, po menoj, nuk është salat, edhe me sa më kujtu, kjo më kujtu edhe konsumimi i majdanozit, i koprave, i perimeve gjelbër ta që duhet me qenë në gjdo shullt gjatë kësaj sezone, sepse kemi shumë perime gjelbër ta bim, se që janë marula, majdanoze, koprat, edhe këto ndihmojnë edhe në shpejtimin e metabolizmit, edhe në ruajtjen e peshës, sepse e largojnë edemën e tepërt prej trupit, edhe kështu që e parandalojnë ngritjen e peshës. I përmandëm edhe prishjet e ushqimeve, cila është një mënyrë për me i ru ushqimet në mënyrë sa më të mirë? Mënyra ma e mirë është mas pari mos me pregadit shumë ushqime që nuk mundëmi me i konsumu, me pregadit në qatë sasi që mundëmi me konsumu. Mirë po, mënyra ma e mirë është që ushqime mas pari të ftohët jashtë frigoriferet, edhe mandet të vendosët në frigorifer në paketime me vakum ose diçka tjetër. Mirë po, mishin duhemi me pas shumë kujdes gjatë bljerjes mishit, apo të pulës, apo të peshkut. Na nuk dojmë që përmbi mish jetë një struktur jargore, pra mishi duhet jetë ose me një struktur të langshme si uj, ose me një struktur të fatë nësë është me vakum.
Nëse e shojmë atë strukturën jargore, kjo do të thotë që kanë filluar me u paraqit bakterjet edhe me u shumë bakterjet në mish, gjë që kjo është shumë e rrezikshme për neve, kështu që nuk duhemi me e ble atë mish, duhemi me qëndru larg atë mishet. Tjetra është që nëse kemi ble mish, nuk duhemi me rujt krejt mishin në frigorifer, mirë po duhemi me ngri mishin, duke coptun pjesë të vogla dhe duke shtun qese për frigorifer apo në end tjera që i përdorim për friz, për ngrirje. Edhe në sasi të vogla, mishit të ngrihet, edhe menjëherë e nxjerrim para pregatitjes. Diçka tjetër është që në këto kohë helmimet e tepërta që bëhen për shembull këtu në Stamboll janë prej pesticideve edhe prej ujrave të ndotura. Këtu duhemi me pas shumë kujdes se perimet e gjelbra, dredhza përfshire dhe këtyne, nuk është vetëm të perimet, por marula, spinaqe, dredhza, janë shumë perime edhe pem të rezikshme se të rritën afër tokës edhe janë shumë afër bakterjeve dhe viruseve që mundën me u zhvillu në tokë për shkak të ujrave të ndotura. Kështu që para përdorimit, para konsumimit të këtyne pemve dhe perimeve, duhemi me i lonë në ujë me uthull për gjysore ose në ujë me karbonat, gjithashtu edhe ato për gjysore, që më u largu pesticidet edhe viruset edhe bakterjet e tjera. Edhe diçka tjetër që shumë shpesh e shohim na këtu në spital është helmimi prej këpurdhave. Gjatë sezonës verës, ka shumë këpurdha, sidomos në vendet e lagura, edhe me këto këpurdha na mund me gatu gjellëna, salatat ndryshme, apo mezet ndryshme. Une nuk preferoj me konsumu këpurdha, sidomos gjatë sezonës verës, sepse ka shumë llojet ndryshme të këpurdhave, që mundën me qenë helmuse, e fatkeqësisht edhe këpurdhat helmuse dhe këpurdhat jo helmuse në rritën në tokat njëta. Edhe mundet me u bëndë një kontaminim mes këtyne, edhe me shkaktu helmime. Cilat janë o sfida që i hasë në ju zakonisht me ushqime gjatë verës? Sfida që i hasim na zakonisht me ushqime gjatë verës është shembul konsumimin sasi shumë të vogël, por ma shpesh, sepse gjatë verës për një kohë shumë të shkurt, dhe të në një shujt nuk mundemi me konsumu ushqimën sasi shumë të nalt. Tjetra është që kujdese ndaj higjienës ushqimore, pra po them për shkak temperaturave të nalta, ndodhen shumë helmime, ndodhen kontaminimet ushqimeve të ndryshme, ushqimeve me bakterje, edhe të atyne pa bakterje. Sidomos për shambull përgaditja e mishit apo qoftet që i përgadisin në përshpia edhe i lojnë një kohë shumë të gjatë jashtë në temperatura dhomës, gjë që kjo temperaturë është shumë e nalt, kështu që ato ushqime duhet me njëherë me u paketu edhe me vendosën në frigorifer. Tjetër që ka mundë me thonë është që problemi në konsumimin e vezve edhe të ushqimeve të ndryshme me aromë të nalt, sepse disa njerëz edhe i mundon për shkak të nxehtësisë era e vezve edhe nuk konsumojnë vez, apo era e mishit edhe nuk konsumojnë mish. Në këto raste ka mungesë, paraqiten mungesat e proteinave, e kur paraqitet mungesa e proteinave, fillon edhe ngritja e peshës. Kështu që për mos me pas problem me këto, edhe nëse nuk mundemi me konsumu vez ose mish për shkakt erës, se shumica vinë me këta ankes që për shkakt erës nuk mundem me konsumu, atërë si që tash fasule qiqrat mundemi me izi edhe me ishtu në për salata, edhe këto janë burimi miri proteinave, mundem me konsumu kos e tjera. E përmendëm skarën më herët, edhe unë përdu me të pyta, a ka ndo një këshill kështu për gatimin në skarë? Po, skara, tash kur është fjala për skarën, skara është sa e shëndetshme, aq edhe pa shëndetshme, në shumë raste nashta edhe rrezikshme, sepse skara nga zjari duhet me qenë minimum 15 cm ma lartë, që mos me pas kontakt ushqimi me zjarën, sepse në këtë
mënyrë krijohen materjet toksike, materjet kancerogjene. Gjithashtu pastrimi i skarës është shumë e rëndësishme sepse lëngjet që rrjedhin nga ushqimet që përgatiten në skarë, për shembull ngjyra e mishit, kjo gjatë djegjes me zjarin që vjen prej poshtë mundet me kriju materje kan jo mundet me kriju, po krijon faktikisht materje kancerogjene, të cilat akumulohen në trup edhe është e vërtetuar me shkencëtarisht që janë shkaktar të kanceret. Tjetra që ka mundëmi me bo është eliminimin e përdorimit të foliove me alumin, të foliove. Këto duhemi me eliminu pa tjetër, sepse në disa raste për mësfar vendosim folio edhe ashtu i pregadisin ushqimet, kjo është gabimi maj madhë që mundën me bo, se me nëzëci alumini prej foliove kalonën ushqim edhe e dim që kjo është shumë e rrezikshme për shëndetin edhe është kancerogjene. Kështu që mënyra më e mirë është nëse përdorim skar me zjarr ose me thëngjill, me qenë lartësia, do të thotë ushqimi me qenë së paku 15 cm larg thëngjillit ose zjarrit. Ta gjatë verës, për shkak të temperaturave, kena nevoje dhe më informu kështu më mirë atë ushqimet. Cilat, mendojnë ju se janë burimet më të mira që mujna me u informu? Burimet më të mira për informata rreth ushqimet janë dietolog. Kjo është e para, me sa po e shoh në për rrjete sociale, në për media, ka shumë ndotje të njohurive edhe keq përdorim të njohurive, dhe kjo mundet me shkaktu një problem të madhë në shëndetin publik, sepse të gjitha aplikimet, të gjitha dietat, apo të gjitha strategjit nuk janë të përshtatshëm për gjithë, kështu që ma e mira është që me u konsultu me një dietolog, edhe me vendosë si pas asaj se si duan me vepru. Burimet tjera që mundet me u përdor janë shkullumtimet shkencore, mirë po këto nuk janë të përshtatshme për publikun e gjerë. Kështu që kjo është pak e vështirë, por duhen me pas kujdes sepse unë tash vetësert sezona e verës edhe po e shoh humbni 10 kg në muaj, humbni pesh me këtë çaj, humbni pesh me atë çaj. Duhemi me qëndru larg këtyne çka të them, dezinformatave, edhe të aplikimeve të rrezikshme faktikisht për shëndetin, sepse nuk mundemi me ditë se çka kanë mbrenda, çfarë efekte anësore munden me pas, edhe fatkeqësisht janë produktet pa kontrollume që janë në treg. Po ju afrohemi kështu dhe fundit nga dalë, po para se me vetëse me përfundu kështu bisedën tonë, unë po do me pyetë edhe diçka. Cila është një porosit që ja kështë jep krejtë që kusë vetonë që vetës janë të nga po momentalisht, në mesin e shumë atyre porosive që i dhanë kështë atyre strategjive, po edhe një porosit vokal për me urujt në ushqem? Uf, unë e kom shumë porosi për me dhënë, mirë po, ajo që ka është ma e rëndësishme, është edhe me pas kujdesën konsumimin e kripës, sepse gjelna tona tradicionale përmbajnë sasi shumë të nalt të kripës, edhe kjo mundet me pas efekte ansore, sidomos gjatë sezonës verës mundet me ngrit shtypjen e gjakut, edhe mundet me pas trahun atë zemrës shumë të nalta, e kjo është e rezikshme, dhe gjithashtu, duhemi me pas kujdes edhe në konsumimin e ushqimeve që përmbajnë krip shumë të nalt. Për shembull, ndër këto ushqime mundet me qenë për shembull spinaqe, ka sasi shumë të nalt të kripës, edhe për këtë arsye bashkë me spinaq duhemi me konsumu edhe kos apo ndonjë produkt tjetër siç është veza apo mishi, që me zvoglu pakës absorbimin e kripës. Dea, unë po të falenderoj. Kjo është një tjetër që më ke përmenda. Po, pa problem. Edhe diçka tjetër që du me përmend, me qëndru larg pijeve të gazume edhe lëngjeve të paketume, sepse kanë sasi shumë të nalt të sheqeret edhe ndikojnë në ngritjen e peshës. Dea, unë po të falenderoj shumë që ke qenë pjesë e jona dhe kemi marrë ashtu informacione dhe këshillat që kemi me i përdorë, përthuj se edhe onë edhe shikus të anë gjatë krejtë verës.
Unë të falenderoj shumë për ftesën, knatësia është e imja. Shpresoj që do t'ja aplikojnë këto dhe do t'ken kujdes për shëndetin e vetë. Faleminderit shumë, po shpresoj dhe unë gjithashtu. Shikues të dashur, ne këtu shkëputemi dhe rikthehemi pas pak.